Tha e njerëz, sa për ju që i pëlqen këmbët e viçit, vetëm të zime mi hangër, mos mi gatu me asnjë gjë tjetër. Dhe më thonë vetëm të zime me ujë e krip. Unë marroj dhe më thonë për këtë lloj, dhe më thonë i hane kështu, po normalisht këmbët më shumë përdorën me lakna. Ne dhe më thonë me lakna i kemi përgatitur gjithnjë, po edhe vetëm me ujë e krip mu më pëlqen jashtë mase. Më thoni se me çaj gatuni ju, si gatuni, si hani më shumë. Mas janë zima mrapa si që shefet në video, dhe i hekim, i kalej anash, ani i kum gati për me i hangër. Shefni pak se si janë zi, dhe më thonë dahet koci vet. Me këtë langun kum bo lakrat, gjell me lakrat që pat ke video para 2 ditëve. Në kjo ishte video për sot, nuk ose kum gatu, kështu që thash me që kum këtë video ta postoj këtë, a në të morë mendimin e juj se me qish i gatu një qetër, përveç se me lak. Unë u thom shënet mëra, ju rujt Zoti e jeni ma të mërët. A në hani sa ma shumë kam se u bën shumë mërë.